Dojna me i mas bulon se si po e përjeton shtatzanin, prekem shpejt një fjalë të më thonë. Dojnamema dhe Vlashen Sata janë një ndër çiftet më të përfolur të momentit në showbizin shqiptar. Kjo pasi edhe presin të bëhen prindër për herë të parë. Pak javë më parë, moderatorja zbuloi se do të bëhen me një djalë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, moderatorja e njohur ka realizuar një intervist virtuale me ndjekësit e saj në Instagram, ku duke ju përgjigjur njërës prej pyetjeve, ajo ka rëfyër se emocionet që po kalon në këtë periud janë goxhat bukra, të cilat janë normale për një nën të ardhshme. Se kam pasur kur lotin e lehtë, por tani në shtatzani rëke më shkojnë, më shumë se sa ulje ngritje të humorit, preke më shpejt, mjafto një fjalë e thënë atëherë kur nuk duhet për të krijuar një dramë në kokën time. Vlashenti si çdo burr nuk është se ka shumë zgjedhje, ka thënë ajo.